Raport me 2015-ën, por edhe raport me votat që vetë PS-ja ka marrë në 2017-ën si parti, votat që kemi marrë kësaj rade janë diçka më shumë. Kjo sigurisht është një anë pozitive që padyshim unë nuk e shikoj me eufori, përkundrazi e shikoj me një lloj përgjegjësie dhe përgjegjshmërie, sepse në fund fundit nëse nga njëra anë shpreh besim, pra një rritje e besimit qytetarëve tek bashkia, tek mua personalisht, kjo padyshim nga ana tjetër kërkon më shumë impenjim, më shumë punë për të realizuar dhe për të kthyer në vepra reale këtë besim të qytetarëve. Ashtu si kurse unë e kam bindje këtë dhe nuk e them as për politikë dhe as për në një gjë tjetër, e kam bindje që në qovë se do ishte një situatë normale zgjedhjesh me një kandidat për ballë dhe ku të gjithë njerëzit majtas, djathas do të ftoheshin në votime, jam i bindur që numri i votave që do të merja do ishte diçka më i madh se ai që kam marrë sot, sepse e kam me kontakte të drejtë për drejta, pra ka shumë persona të cilët janë të djatë apo janë pranë Partisë Demokratike kryesisht, të cilët djem kanë thënë shprej mishë që në qovë se ne do shkonim në një lojë kuptimi, është një lojë identifikimi dhe nga kuptonë që së mund dalim e tjera tjera. Pra, që rëndësi kanë këto, do të rëndësishme është që ne jemi plotësisht përgjeshëm, po e lexojmë me shumë kujdes votën dhe do jemi në krye të punëve në 4 vitet që vijnë. Kjo është e rëndësishme dhe kjo besoj është ajo çka qytetarët duan të dëgjojnë nga kryetari i bashkisë së tyre.